Përshëndetje shikues të RTS Gjirokastës, do të jemi bashkë në të ditari informativ lajme shkun dërë të tjera do juftoj të ndiqnit. Vjosa Park Kombëtar dhe Impakti Turistik ishte takimi që organizua sot me pjesëmarrjen e specialistëve të fushës dhe operatorëve turistik, të pranishmit Vum Theksin tek menaxhimi dhe kujdesi që duhet treguar për mbrojtjen e këtij parku kombëtar. Përmeti po kthehet në një destinacion të mirëfillt për turistët e huaj, vetëm në 5 muajt e fundit qyteti i Trëndafilave ka mirëpritur 45.000 vizitor të huaj. Për të dytin vit radh Aziz zbriti në kineman e qytetit eventi Isot e brezave në odat e polifonis. Ky aktivitet që erdhi si një organizim i Këshillit të Qarkut Gjirokastër dhe zyrës arsimore, synon të trashëgojë këngën polifonike gjirokastrite tek brezat e rinj. Fshati Sotir në bashkinë e Dropullit ka mirëpritur këtë fundjavë edicionin e dytë të aktivitetit sportiv Murgana Run. 130 sportistë nga Shqipëria dhe Greqia garuan në 3, 5 dhe 17 kilometër. Për këto dhe të tjera juftojt në ndishtë një minut në vim, do t'i shohim tashmë më gjërësisht. Vjosa Park Kombëtar dhe Impakti Turistik ishte takimi që organizua sot me pjesëmarrjen e specialistëve të fushës dhe operatorët turistik. Të pranishmit Vum Theksin tek menaxhimi dhe kujdesi që duhet të tregohet për mbrojtjen e këtij parku kombëtar. Grupi ekspertëve kombëtar dhe ndërkombëtar të Parkut Kombëtar të Lumit Vjosa po zhvilloi një tur studimor përgjatë Parkut të Kombëtar të Vjosës për të vlerësuar potencialin për menaxhimin dhe funksionimin efektiv dhe zhvillimin e qëndrueshëm të këtij parku. Në vazhdimsi të punës së bërë nga faza e parë direkt, pas në shkrimit të memorandumit të bashkëpunimit mes Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit dhe Patagonias në qershor të vitit 2022 dhe pas shpalljes së parkut kombëtar në mars të 2023-shit, ekipi ekspertëve tashmë po punon për të hartuar një sër dokumentesh të cilat do të shërbejnë për të lehtësuar menaxhimin e parkut dhe hartimin e strategjive të ndryshme për ruajtjen e ekosistemit dhe zhvillimit të qëndrueshëm të zonës. Lidhur me rëndësinë e këtyre strategjive është prononcuar përfaqësuesja e Ekoalbanisë Banias Besiana Guri. Këtë është një organizim me një grup ekspertësh që po merren me planifikimin e parkut të Vjosës, plan menaxhimi, master plan për turizmin, e një sër dokumenta që po përgatiten për ta vënë në funksion parkun e Vjosës. Është një proces që në fakt po merret nga Agjencia Kombëtare e Zonave Mbrojtura dhe Ministria e Turizmit bashkë me Patagonian. Ne si Eko Albania patjetër jemi të interesuar dhe jemi pjesë e gjithë procesit të zbatimit dhe të funksionimit të parkut Vjosës. Turizmi është një pjesë patjetër e rëndësishme e gjithë gjës, por sigurisht në këtë fazë po shikohet potenciali që ka gjithë lugina e Vjosës. Sot jemi në Gjirokastër, por ne ishim edhe në Përmet, Kërcyr, do të jemi në gjatë gjithë luginës Vjosës për të parë potencialin turistik, për të parë shqetësimet ose kërkesat le të themi të komuniteteve që jetojnë përgjatë luginës së Vjosës dhe se si ata mund të përfitojnë nga parku kombëtar patjetër duke ruajtur atë dhe duke vënë ekosistemin të parin dhe më pas gjithë shërbimet që mund të lidhen me parkun e Vjosës. Sigurisht që me planin menaxhimit do të përcaktohen dhe zona ku nuk do të ketë mundësi dhe të zhvillohen një sër aktivitetesh, por do të ketë edhe zona ku do të zhvillohen aktivitetet që janë aktualisht turistike apo aktivitete rekreative, por edhe të tjera që do të vinë dhe do të sugjerohen nga ekspertët e turizmit. Kreu i Agjencisë Rajonale të Zonave të Mbrojtura Gligor Dushi është prehu se po bëhet punë intensive për hartimin e master planit për mbrojtjen e Lumit Vjosa. Në vazhdim të nismave të ndërmarrja Ministria e Mjedisit dhe Turizmit për shpalljen e Vjosës Park Kombëtar zhvillohet këto ditë në qarkun e Gjirokastrës turi i dëgjesave publike me ekspertët vendas dhe ndërkombëtar për procedurën për fazën e dytë të studimit për Vjosën për Park Kombëtar. Në këtë fazë detyrimisht duhet marrë mendim i komunitetit për vazhdimin e mëtejshëm të hapave, si kryesisht në hartimin e planit të menaxhimit, zgjerimin e parkut dhe financimin dhe monitorimin dhe menaxhimin e tij në mënyrë që ky park të ruaj vlerat e tij si parku më i egër në Evropë, si parku më i virgjër dhe si parku më atraktiv që do të kemi neve në Shqipëri. Masterplan ose plani menaxhimit do të hartohet nga ekspertët ndërkombëtar dhe ekspertët vendas, me që kemi të bëjmë me një plan menaxhimi të veçantë, të cilit nuk është hartuar ndonjëherë në vendin tonë as në Evropë, se kemi të bëjmë me parkun më të egër të Evropës dhe një park të veçantë që për herë të parë bëhet një park kombëtar. Atëherë neve jemi duke marrë dëgjesat publike me komunitetin, me bashkitë, me grupet e interesit, me operatorët turistik të Vjosës,
dhe duke u bashkuar në këto idetë të tyre dhe idetë tona për të mbrojtur parkun, do të hartohet plani menaxhimit. Në këtë fazë do të hartohet plani menaxhimit të parkut, master plani për zhvillimin e turizmit, plani interpretimi të parkut, angazhimi dhe konsultimi palëve të interesit, si dhe aktiviteteve ndërgjegjësuese dhe edukuese me banorët e zonës. Flasim për turizëm ku përmeti po kthehet në një destinacion të mirëfillt për turistët e huaj vetëm në 5 muajt e fundit. Qyteti i Trëndafilave ka mirëpritur mbi 45.000 vizitorë të huaj, ndërkohë që ky numër pritet të trefishohet nisur kjo edhe nga rezervimet që po ndodhin në sektorin e hotelerisë. Përmeti, qyteti Trëndafilave, sezoni turistik këtë vit e gjen me trefishim të numrit të vizitorve vendas dhe të huaj. Nën kryetarja bashkisë së përmetit, Aulona Mëshini, thot se falpunës e instancave përkatëse dhe ndërgjegjësimit të qytetarve, turizmi në këtë vend po shihet si një opsion i mirë për rritje ekonomike. Masat nga institucioni jonë janë marrë patjetër, që me pastrimin e mjedisit, sidomos në sezonin turistik i cili bëhet më shpesh, për të qenë një qytet i pastër për turistët, vendaset huaj. Njëkohësisht ne kemi një komunikim të ngushtë me të gjithë operatorët turistik. Komunikojmë, bëjmë takime në grup, të cilat i kemi javore për marrëvajtjen e turizmit, për problematikat që krijohen. Dhe për të shkuar dhe për të shtuar sa më shumë turizmin në bashkin tonë. Në qofë se bëjmë krahasime shifrash, unë mund të them që është dyfishuar, trefishuar turizmin nga viti në vit. Kjo falë punës, ndërgjësimit të qytetarve, të banorve, të cilët e shikojnë si një opcion shumë të mirë të përfitimit ekonomik në përmjet të turizmit. Kemi bujtina, këto jo vetëm në qytetin këtu që kanë qenë dhe kanë urzuar dhe të tjera, por edhe në zonat rurale. Bashkia Përmet ka hartuar projekte të reja për këtë vit, si përsa i përket infrastrukturës, mbështetje për bizneset të reja. Kam mbaruar loti parë për rrugën e Leusës, është një rrugë e cila do t'i kthehet rrugës vjetër, që ka qenë me kaldrë. Aty kemi një kishë e cila i përket që fund shekullit 18, ka vlera, natyra, që shfrytëzohen nga turistët, dhe turistët janë shumë kurioz të dinë. Ne kemi filluar të shtojmë tabelat informuese, dhe një nga ato shumë e rëndësishme është harta në qendër të qytetit, në krah të bashkisë, është harta e cila turisti merr informacion për çfarë ai kërkon, që nga rrugët kryesore, spitali, farmacia, restorantet, hotelet, bujtinat, dhe të zonave përreth. Njëkohësisht edhe tabelat të tjera orientuese për të gjitha atraksionet turistike. Specialisti i turizmit pranë kësaj bashkie Edion Maliqi na bëri të ditur se deri tani janë mbi 45.000 turistë të huaj dhe se gjatë këtyre muajve pritet që të ketë fluks më të madh. Ne jemi në fazën e 45.000 turistëve. Nëse do të flasim dhe për vizitorët, ky numër shkon gati dy fish. Them turistët ata që qëndrojnë minimalisht një natë, sepse ka dhe agjenci që vinë një ditë, bëjnë ato turet kulturore, natyrore, gastronomike dhe gjithçka tjetër dhe rikthehen në vendin e tyre. Pra nuk qëndrojnë një natë. Fluksi më i madh patjetër që pritet të jetë muaj qershor, korrik, gusht, shtator, për shkak sepse është edhe periudha e pushimeve dhe gjithçka tjetër që pëson bumin më të madh nga turistët e huaj. Them bumin më të madh nga turistët e huaj për shkak të promovimit të jashtëzakonshëm që i zhbër lumit Vjosa dhe luginës fantastike të saj. Nuk është një rastësi, por është një vlerë që duhej të ishte promovuar më përpara, por jemi në këtë moment që është promovuar dhe është promovuar mjaft mirë, do të thoja unë. Mund të shfrytëzohet në masë siç është për shembull sporti raftingut. Ai turist vjen të qëndroj në hotel për të bërë rafting. Mbas hotelit sigurisht që do të hajë një drekë dhe do të hajë një darkë në restorantet. Patjetër do kryej sportin e raftingut me agjencitë lokale patjetër, që të gjitha agjencitë lokale që gjej rastin ti falenderoj dhe ti përgëzoj që kanë mbështetur dhe kanë suportuar të rinjt lokal, që gjatë gjithë sezonit turistik, këta të rinj janë të punësuar pranë këtyre agjensive turistike. Është Italia me më së shumti turist, është Gjermania, është Anglia, është Franca, është Austria, është Zvicra, është Holanda, janë francezët pa tjetër, janë polakët absolutisht,
kjo nuk është një rastësi, por është promovimi i jashtëzakonshëm që është bërë nga mediat ndërkombëtare të Shqipërisë. Numri turistëve të huaj në përmet, por edhe vizitorëve vendas është shtuar, jo vetëm për shkak të bukurive natyrore të kësaj zone, por edhe fal mikpritjes së përmetarëve dhe kulinarisë së veçantë që ata kanë. Ndrojmë temën e informacioneve tona, mungesa e prodhimit të vendas po ndikon në rritjen e çmimeve të fruta perimeve. Rritja më e madhe reflektohet tek frutat pasi konsiderohen mal importi, ndërkohë që konsumatori gjirokastrit ka ulur shpenzimet për blerje të këtyre produkteve. Edhe pse tregtia botërore ka hyrë në një fazë stabiliteti, në vendin ton, çmimet e ushqimeve të shportës për konsumatorët e përditshëm vijojnë të jenë të larta. Të moshuarit e kanë më të vështirë se nuk ja dalin dot, duke llogaritur shumë fishin e kostos së produkteve në raport me pensionin. Ata shprehin shqetësimin e tyre për rritjen e çmimeve të fruta perimeve, duke treguar se për ta është e pamundur edhe blerja e produkteve bazë. Këto çmimet janë më kulëm. Janë të përballueshme për ju? Për ne pensionistat që marrim 100.000 lekë, s'kemi ku vemi. Si ja dalim me një pension? Si ja dalim? Herë, ngrenë e herë pa ngrenë, se shumë geli që punë. Me 100.000 lekë të keqe nëna nuk e qabë. Nuk dilë të marrë qera. Këtu po marrin me bolek e kur vjen puna ka në ankesë. Jo, unë me 100.000 lekë, vetë të laj ujta, të laj drita ta. Të vetët vizitoje ma, ku i di una, nuk e di, vizita e baroj, e kemi lem braba dore, në na herdi, rrugë të mbarë, demja tje ku na presin. 100.000 lek marim, më shumë marim i lache, se s'na të përojnë. Si ja bëni? Si ja bëjmë, me të keqë, ja, mua në sfinak, të bëjmë bura një të hamë. Ndërkohë që sipas tregtarëve, edhe pse prodhimet e tyre që ata tregtojnë janë bio dhe me çmime ekonomike, ata shprehen se kohët e fundit vërehet një stepje nga ana e qytetarëve në blerje. Na vin njerëzit, u na thonë që keni të shumica. Hajde ani të filmoni, të shikoni që kemi në ar. Kam 4 strem perime bio. Të çmime tu janë darsyshme. Darsyshme, po s'ka njerëz. S'ka njerëz që të blejnë. Nuk shikon. Kalon në çdo një orë, kalon një njeri. S'ka. Për të dytin vit të radhazi zbriti në kinemane i qytetit eventi Isot e Brezave në odat e polifonisë. Ky aktivitet që erdhi si një organizim i Këshillit të Qarkut, Gjirokastrës dhe Zyrës Vendore Arsimore, synon të trashëgojë këngën polifonike gjirokastrite tek brezat e ri. Isot e brezave në odat e polifonisë ishte aktiviteti organizuar nga Këshilli i Qarkut ku nën kujdesin e mjeshtrave të polifonisë e folklorit, nxënësit e shkollave nëntëvjeçare dhe të mesme, nëpërmjet performancave dhe interpretimeve që realizuan, treguan që këto vlera kulturore dhe tradicionale që mbart vendi ynë transmetohen brez pas brezi. Lidhur me këtë impakt që është ndikuar dhe ndikon tek të rinjtë, është prehur kreu i Këshillit të Qarkut Lindi Tarova. Jemi duke ndjekur aktivitetin Iso e Brezave në odat e polifonisë, edicionin e dytë, një aktivitet i zhvilluar nga Këshilli i Qarkut Gjirokastër, me pjesëmarrjen e grupeve të fëmijëve, si vjet nga tre bashki, nga bashkia Dropull, nga bashkia Tepelen dhe nga bashkia Gjirokastër. Nga bashkia Gjirokastër kemi pjesëmarrje shumë të gjerë të pothuajse të gjitha shkollave, duke filluar që nga shkolla Asim Zeneli, nga gjimnazia Asim Zeneli, nga shkolla Asim Zeneli, në fshatin Asim Zeneli, nga shkolla Petropoga, shkolla Mamet Gjolesha, shkolla Bilal Golemi, shkolla mesme bashkuar Lazarat dhe shpresoj të mos kem haruar ndonjë shkollë tjetër. Në këtë edicion kemi më shumë prurje se sa në edicionin e kaluar dhe kemi minutazh më të zgjeruar për secilin nga grupet, duke dashur që të shtojmë dëshirën edhe dashurinë e fëmijëve tan, e nxënësve tan të shkollave për folklorin, për traditën dhe sidomos për iso polifonin që është një nga pasuritë tona të mbrojtura nga UNESCO. Në këtë aktivitet morën pjesë 6 grupe fëmijësh nga shkollat e Gjirokastrës, Tepelenës dhe Dropullit. Me përfundimin e vitit mësimor, Gjimnazi Gjuhësor Pandeli Sotiri ka finalizuar edhe projektin një vjeçar që ka për qëllim promovimin e traditës. Në një aktivitet u prezantua produkti i këtij projekti që ishte veshja e vajzës gjirokastrite.
Ky është kostumi popullor i vajzës Gjirokastrite, produkt i projektit një vjeçar të gjimnazit gjuhësor Paneli Sotiri, i prezantuar në fund të vitit shkollor. Nxënësit që u përfshin në këtë projekt, që synon promovimin e traditës, me ndihmesën e Atelier Elizeta, mësuan më shumë rreth kostumografisë, por edhe teknikave të prerjes, qepjes dhe qëndisjes. Kjo është veshja popullore që ne realizuam gjatë këtij viti shkollor. Më bëhet qefi që të gjithë nxënësit kishin mundësi të merrnin pjesë në procesin e krijimit të kostumit, të mësonin më shumë për traditat dhe t'i promovonim ato me qëllim që të mos harohen dhe të ruajnë dhe për brezat të tjerë. Gjithmonë kemi bërë projekte të ndryshme për traditën, për të promovuar të mirën edhe atë që kemi më të bukur të trashëguar nga të parët tan dhe vendosëm që disa lëndë të bëjnë bashkë dhe disa klasa të realizojmë veshjen e vajzës Gjirokastrite, e cila është një nga veshjet më të njohura në gjatë gjithë krajinës së jugut, dhe kjo veshje do të jetë gjithmonë pjesë e shkollës sonë dhe në gjithmonë të gjitha aktivitetet do ta kemi shoqëruese. Dhe ky projekt jo vetëm promovon veshjen e jugut, sepse ne do të prezantojmë sot edhe veshje të tjera, por do të na nxisi që dhe në vitet e tjera ne ta plotësojmë këtë koleksion dhe shkolla jonë të jetë një koleksioniste e të gjithë veshjes së jugut. Falenderoj shkollën që më përzgjodhi për të dhe besoi tek unë për të realizuar këtë projekt të bukur. Më pëlqen shumë që është dëshira dhe pasioni tek brezi i ri për ta mbajtur gjallë traditën edhe të bukurën që ne kemi. Unë u përpoqa me sa mundësi që kisha për t'i mësuar vajzat për teknikën e prerjes të qepjes dhe të qëndisjes. Kuptohet nuk mund të realizojmë një gjë në një kohë kaq të shkurtër, por e rëndësishme është që ato morën disa njohuri bazë për kostumografinë dhe për veçanërisht për veshjen e vajzës Gjirokastrite. Ndërsa në hollin e shkollës të binin në sy punimet e nxënësve të realizuara në kuadër të programit kombëtar Art dhe Zeje. Ky program nxitin nxënësit edhe me talente të reja e përqafuan këtë program dhe realizuan punime shumë të mira. Këtë ekspozitë që kemi hapur sot para ca dite që kemi hapur dhe në darin e fierit, kemi prezantuar dhe në Gjirokastër në pazarin karakteristik. Edhe para një jave gjitha shkollat paraqitin këtë ekspozit edhe në Tiranë. E pranishme në këtë aktivitet, drejtoresha e arsimit Albana Hasanaj falënderoi jo vetëm nxënësit e mësuesit e kësaj shkolle, por të mbar institucioneve arsimore në Gjirokastër për pjesëmarrje në projektet shkollore, por edhe ato kombëtare, ku kanë treguar talent dhe përkushtim. Në fakt, sot është finalizimi i një pune një vjeçare. Ky projekt ka nisur qysh në muajin shtator dhe finalizohet sot me një produkt të gatshëm që është veshja e vajzës Gjirokastrite. Unë jam e lumtur që më së fundmi në kuadër të projekteve shkollore, por edhe të nismave të fundit të ndërmarra nga Ministria e Arsimit, që është Art dhe Zeja apo Shkolla Qendër Komunitare, nxënësit e shkollave tona angazhohen maksimalisht dhe vinë me produkte të gatshme, të cilat i shërbejnë jo vetëm shkollës, por edhe traditës dhe zakoneve të qytetit të Gjirokastrës. Fshati Pilur i bashkisë së Himarës u kthye këtë fundjavë në kryeqendrën e muzikës folklorike shqiptare. Rreth 130 pjesëmarrës të polifonisë morën pjesë në edicionin e 4 të festivalit Netët e Bejkës së Bardhë. I njohur ndryshe si Balkoni i Jugut, Piluri, vetëm 8 kilometra larg Himarës, është kthyer tashmë në një destinacion turistik nga motorhejsit në rivjerën tonë për pamjen e manitëshe që të ofron, por jo vetëm. Ishte edicioni i 4 i festivalit Netët e Bejkës së Bardhë Pilur 2023, i cili i për dy net me radhë mblodhi njerëz të artit, kulturës dhe personalitetet të politikës nga të gjitha trevat shqiptarë. Një eveniment kulturor nga të paktit, për mos me thëni vetmi, që organizohet në këtë fshat, duke i dhënë gjallëri atij e duke mbledhur dhe ata pak banorë që ndodhen aty në sheshin kryesor, i njohur si sheshi i rapit të famshëm të Pilurit, për qijuar atë atmosferë të bukur të krijuar nga performanca e grupeve folklorike pjesëmarrëse në festival.
E bërë tashmë traditë në këtë festival, fillimisht grupet pjesëmarrëse kryejnë ritualin e përvitshëm tek memoriali i princit të polifonisë shqiptare Lefter Çipa, ku gjen për epitaf diskun e famshëm Këngët e Adhëutim janë ilaç e janë shërim. Memoriali, cili ndodhet në një kodër me lisa në formë kurore pak metra larg sheshit të fshatit, i kthyer dhe ky në një atraksion turistik, ndërkohë që po aty mund të vizitosh dhe kishën e Shënkollit, e cila i jep një tjetër bukuri këtij fshati. Nata e parë e festivalit, pas parakalimit të grupeve folklorike, nisi me këndimin e himnit të flamurit nga këngëtari himariot Koço Çakalli, por dhiuar më pas me mirëseardhjen që uroi drejtori i festivalit Kristo Çipa. Fshati Sotir në bashkinë e Dropullit ka mirëpritur këtë fundjavë edicionin e dytë e aktivitetit Murgana Run. 130 sportistë nga Shqipëria dhe Greqia garuan në 3, 5 dhe 17 kilometra. Me pjesëmarrjen e 130 atletëve nga Shqipëria dhe Greqia, shumë prej tyre djem nga zona e minoritetit etnik grek, u zhvillua në Sotir të Dropullit të sipërm edicioni i dytë Murgana Run. Ky aktivitet ishte një organizim i përbashkët i shoqatës Murgana Drasis apo Murgana në veprim, e cila ka si antar djem e vajza nga Sotira, i bashkisë Dropullit dhe i trupit diplomatik të Greqisë në Tiranë dhe Gjirokastër. Nderuan pjesëmarrjen e tyre ambasadori i Greqisë në vendin tonë zonja Konstantina Kamici, konsulli i përgjithshëm i Greqisë në Gjirokastër zoti Dimitrios Sakharidis, ambasadori i Ukrainës në Tiranë zoti Volodymyr Skurov, disa prej tyre ishin dhe pjesë e garës dhe natyrisht kryetari i bashkisë Dropull zoti Dimitraj Toli. Gëzohemi shumë që jemi sot në aktivitetin e Murgana Run, që është një iniciativë e shoqatës Murgana në veprim me djem nga zona. Me këtë rast i përgëzoj për iniciativën e shkëlqyer. Ambasada jonë dhe konsulata e përgjithshme mbështesin këtë përpjekje. Është herë e parë që ndodhem në Sotirën e bukur këtu në Dropullin e sipërm me këtë natyrë të mrekullueshme. Falenderoj atletët nga Shqipëria dhe Greqia që janë sot mes nesh. Falenderoj bashkitë e Dropullit dhe të Finiqit që ndihmuan në transportin e nxënësve të shkollave Livadia, Bularat dhe Dervicjan. Gjithashtu falenderoj sponsorit, të cilët na janë gjendur dhe na kanë ndihmuar në organizimin e aktiviteteve të tilla. Sporti i bashkon popujt, ku spikati bashkëpunimi i atletëve të ardhur nga Greqia me atletët shqiptar. Rasti i sekretarit të përgjithshëm të shoqatës Marathon Albania, zotit Leonard Peço, është shumë domethënës, pasi ka origjinën nga sopiku i pogonit në bashkinë e Dropullit. Jam sekretari i shoqatës Marathon Albania dhe ndodhemi sot në Dropullin ton, në Dropullin e Bukur, në fshatin Sotir, në këtë gar malore që organizohet këtu në 17 kilometra, disiplinën e 17 kilometrave dhe në 5 kilometra. Risia është Maraton Albania, tashmë ka dhe ekipin e fëmijëve, kjo është vajza ime e cila garon sot në 5 kilometra, në Dropullin që ditë një presin, në Dropullin që ditë organizohet festa të tila sportive. Unë jam minoritar nga fshati Sopik, diku këtu afër, por kam kënaqësinë dhe nderin që të sjell gjithë ekipin, pjesë më të madhe të ekipit të shoqatës Maraton Albania, të cilët realisht sot më kanë bërë krenar dhe ndodhen këtu mbi 35 garues. Gjithashtu, sporti nuk një mosh, ku spikat pjesëmarrja në gare 76 vjeçarit Sotir Kiriaqi, i cili ka lidhje edhe me qytetin e Gjirokastrës, pasi ëmë ka qenë nga lagja Varosh. Së pari jam shumë i emocionuar, shumë i gëzuar që jam në një fshat shumë interesant Sotira që ne e kemi dëgjuar, por koincidenca më e madhe është sepse un jam Sotir Kiriaqi, 78 vjeçar që kam marrë nga Tirana prapoj me ftesë të zotit Jani dhe të shumë dashamirësve të fshatit. Befasia është e madhe, një fshat me gjithmonë interesant, një garë e bukur. Un jam nga Tirana, jam me Maraton Albanian, kam bërë rreth 200 sa evente në gjithë botën. Duke qenë korrekt në veten time, duke qenë shumë i gëzuar, meqense edhe jeta ime ka qenë e vështirë, unë sot kam marrë të vrapoj për Sotirën, për miqtë e mi dhe për bashkëshortën time, Loreta, e cila nuk jeton. Mamaja ime Aleksandra është nga Moroshi dhe jam gjirokastër nga nëna dhe jam shumë i kënaqur të vrapoj.
apoi dhe në emër të Ukrainës tonë të bukur, në emër të emrit tim të bukur, sotira shpëtimtar, ne do të bëjmë të gardë të bukur, të përcjellim njerëzve paqen, dashurinë. Piro Ruvina, gazetari i njohur i Radio Tirana, u nderua me çmimin e veçantë nga organizatorët. Kjo është tepër, u bë detyrë shpërblimi i takon Janit, zonjushit gjithë, njëri sukses. Organa, Piro. Në këtë aktivitet sportiv u zhvilluan tre gara, në 3, në 5 dhe në 17 km. Përveç luftës së fortë sportive ku spikati në të gjitha garat, atletët patën mundësinë të shijojnë bukuritë mahnitëse në pyllin dhe majën e malit të Murganës. Aktiviteti u mbyll me ceremoninë e dhënies së çmimeve për të tri garat në femra dhe meshkuj. Me disa foto të përbashkëta, atletët u ndakurtësuan të takojnë vetin tjetër, po në Sotil, në edicionin e tretë të Murgana Run. Kemi ardhur në fund për këtë ditari informativ lajmesh, por unë ju rikëtoj se me njëherë pask siglës mbyllëse do të keni mundësi të ndiqni materialin e zgjeruar rreth aktivitetit folklorik që u zhvillua në pilur të Himarës, netët e bejkës së bardhë. Ndajmë bashkë, shikim të këndshëm të programet tona në vijim. Në pafshim. I njohur ndryshe si Balkoni i Jugut, piluri vetëm 8 km larg Himarës është kthyer tashmë në një destinacion turistik nga motorhejësit në rivjerën tonë për pamjen e manitëshe që të ofron, por jo vetëm. Ishte edicioni i 4 i festivalit Netët e Bejkës së Bardhë Pilur 2023, i cili i për dy net me radhë mblodhi njerëz të artit, kulturës dhe personalitetet të politikës nga të gjitha trevat shqipfolse. Një eveniment kulturor nga të paktit, për mos me thëni vetmi që organizohet në këtë fshat, duke i dhënë gjallëri atij e duke mbledhur dhe ata pak banorë që ndodhen aty në sheshin kryesor, i njohur si sheshi i rapit të famshëm të Pilurit, për çijuar atë atmosferë të bukur të krijuar nga performanca e grupeve folklorike pjesëmarrëse në festival. E bërë tashmë tradit në këtë festival, fillimisht grupet pjesëmarrëse kryen ritualin e përvitshëm tek memoriali i princit të polifonisë shqiptare Lefter Çipa, ku gjen për epitaf diskun e famshëm Këngët e Adhëutim janë ilaç e janë shërim. Memoriali, cili ndodhet në një kodër me lisa në formë kurore pak metra larg sheshit të fshatit, i kthyer dhe ky në një atraksion turistik, ndërkohë që po aty mund të vizitosh dhe kishën e Shënkollit, e cila i jep një tjetër bukuri këtij fshati. Nata e parë e festivalit, pas parakalimit të grupeve folklorike, nisi me këndimin e himnit të flamurit nga këngëtari himariot Koço Çakalli, por dhiuar më pas me mirëseardhjen që uroi drejtori i festivalit Kristo Çipa. Ju përshëndes dhe mirëseardhët në Pilur në edicionin e 4 të festivalit Netët e Bejkës së Bardhë. Fal artistëve të polifonisë, fal shpirtit të tyre krijues, fal ndihmës të pakursyeshme të bashkisë së Himarës dhe të kryetarit të saj, sonde mundëm të rimbledhëm edhe njëherë polifonët e Jugut. Më pas, festivalin e përshëndetje dhe kryetari në detyri bashkisë së Himarës, zoti Jorgo Goro, i cili është edhe mbështetës i këtij festivali në 4 edicionet e tij. Ju se keni ardhur në festivalin e polifonik këtu në Pilur, Netët e Bejkës së Bardhë. Organizimi i festivalit Netët e Bejkës së Bardhë, tashmë i kthyer në traditë në Pilur, është edhe një mënyrë e mirë për të tërhequr turistët vendas dhe të huaj. Sipas Gorës, tashmë ky mision është kryer pasi vizitorët në këto 4 vite në fshatin Pilur janë rritur nga viti në vit. Mendojm që ky festival të jetë i vazhdueshëm në këtë pikë, në mënyrë që ta kthejmë edhe Pilurin në një nga pikat më turistike, në mënyrë që edhe gjatë gjithë sezonit të ketë aktivitete në këtë shesh kaq të bukur dhe në këtë atmosferë të freskët këtu në Pilur. Në një atmosferë festive në moderimin e Shqiponja Pazaj Veshaj, në skenën e festivalit u ngjitën rreth 130 festivalist konkurues dhe përshëndetës ku kënduan 40 këngë dhe u performuan 10 valle. Po për dalisin, s'ma ka qefi të punoj, ku dojnë në rësit e për të duasin, po një pivis për
Ndërkohë, juria e festivalit e përbërë nga personalitete me emër në fushat e tyre, kishin dhe punën më të vështirë në fund të këtij festivali për përzgjedhjen e fituesve. Kryetari i juris, profesor maestro Gjani Ciko, i vë notën 10 festivalit netët e bejkës së bardhë, pasi, si pasi, ishte një festival i arrirë dhe me mision të kryer, me tematikën dhe larmishmërinë e këngëve tradicionale që solli. Një natë e bukur piluriote në këtë balkon të bukur të Jonit, e që me freskinë e vetë është në mbrëmje, solli vërtet një atmosferë shumë të bukur me grupe, 6 grupe që performuan sot të zonës po dhe të ardhur të tjerë, ku ngërshetuam me polifoninë tonë të mrekullueshme këtë thesar të kombit shqiptar, po gjithashtu ku nuk munduan edhe motive të tjera të folklorit tonë, të zonave të ndryshme, deri tek një përshëndetje e bukur e fëmijëve që e mbylli dhe gjithashtu një grup emigrantësh që sapo mbritën nga qyteti Patras nga Greqia fqinje. Pam frymëzime, pam edhe artistë vërtet të cilët kanë përvojë në tyre, por gjëja më e mirë ishte që ka dhe grupe të reja që po e çojnë traditën e tyre përpara, edhe kjo është shpresa më e madhe që krimtaria popullore, folklori, tradita ton, thesaret e kombit ton kaq të rralla, ato janë të pacitërsueshme. Në një festival të tillë nuk mund të kalonin pa u vënë re veshjet karakteristike të pjesëmarrësve, të cilët ishin veshur me të gjitha llojet etnografike të kostumografisë shqiptare. Antarja tjetër e jurisë, zonja Afrodita Onuzi, mjeshtre e madhe, thotë se ky festival, edhe pse ka në qendër këngën polifonike, nuk mund të mos i kushtojë rëndësi veshjes, ku veçoi grupin e Finiqit për veshjen që kishte sjellë të ripunuar. Veshjet sigurisht janë shumë të rëndësishme, se ç'është e vërteta kur dëgjojmë në një fest familjare që këndohet lapçe, mirë na shijon ajo kënga, po kur janë të veshur me kostume, sikur i rriten vlerat i shtohen, domethënisht një vlerë shtuar. Dhe në këtë kuptim ne studiusit gjithnjë ngulmojmë që elementet e një festivali të ecin paralel, të jenë të gjitha aspektet, të themi në harmoni të plot, dhe të japin nuancat, se në qofë se unë përmenda, të zem, dialektin e njërës, të zem, si këndojnë nga vranishti, nga tërbashi, nga piluri, nga dukati, ashtu më interesojnë, jo thjesht se më interesojnë, po ashtu du tjetë, tjene dhe elementet që përbëjnë veshjen. Unë të desha të shikoja, dhe më të vinin me të gjithë elementët. Në veshje i kemi të unifikuar atë gjitha këto njësitë etnografike të labërisë, themi. Ndërsa më duhet të veçoj, edhe pse domethënë unë jam antare jurist dhe ndoshta dhe nuk duhet të dekonspiroj të themi ca gjëra, por nuk mund të ri pa përmend për hir të vërtetës, grupi Finiqit më kënaqi me veshjet e riprodhuara. Ato nuk ishin originale, sepse ne sot në festivale në tërsi nuk synojmë të kemi veshjet originale, që janë përdorë para 50-60 vitesh. Kujdesi jonë tani duhet të reguar në riprodhimin e tyre, në mënyrë më të drejtë, në ruajtjen e të gjitha ngjyrimeve, të themi tipareve krahinore, apo të njësive më të vogla etnografike, dhe të vinë, do bëhen, jo, gjinia, për shembull siç është kënga labe, të na vi pra me të gjithë këto elemente pasuruar. Një vlerësim të veçantë për këtë festival pati dhe antari tjetër i juris, mjeshtri i madh Naxhi Kasaruha. Si ishte një festival i harrir në strukturën e grupeve, që ishin grupe të rinj, grupe burrash, grupe të grave dhe nuseve, grupe të përzjera, si thonë, mix me vajza dhe me djem, në strukturën e këngëve
të këngëve monostrofike, të këngëve me strofe, me refren, në tematikë shumë të larmishme nga këngët tradicionale deri te këngët bashkohore, këngët, si ta them, mund të satirike që vinin në loj këto marrëdhëniet shoqërore, vjerë, nuse. Pra ishte një, është një festival me haritje dhe që e realizon mesazhin që ka. Me ftesë organizatorit Kristo Çipa, i pranishëm në këtë event artistik, ishte dhe drejtori i festivalit Balkan Trafik, zoti Nikol, që zhvillohet në Bruxelles, i cili e sheh këtë festival si një urlidhse të kulturës ballkanike me ato të Bashkimit Evropian. We came expressly for the festival here with all my family from Brussels. Nicolas Gardor në mënyrë të veçantë me familjen e nga Brukseli në Pirë vetëm për festivalin, sepse prezanton një urdhis nga më sipër për kulturën ballkanike në Bashkimin Evropian. Nëpërmjet këtij festivali po bën xhelot vetë belgët për shkak se traditat në Belgjikë kohën mbasin dhe nëpërmjet këtyre festivaleve vazhdoni të truani traditat dhe të promovoni ato. Doing thanks to the festival all that stuff around tradition, and it's very, very important. Ndërkohë, dy grupet Assembly Art Plus Akademi e Vlorës në ndrejtimin e Kujtim Sakos dhe grupi polifonik Kaonia e Janinës ndezën atmosferën e këtij festivali me disa pika muzikore dhe shfaqjen e valleve, duke shtuar risi në pjesëmarrjen e radhëve të këtij festivali. Në ditën e dytë të festivalit u organizuan edhe aktivitete të tjera kulturore ku u veçojmë një diskutim të gjatë me të pranishmit për librat e tre autoreve femrave nga Bashkia Himar. Në fund të natës së dytë të festivalit, juria profesioniste e cila në përbërje kishte personalitete me emër të padiskutueshëm në kulturën kombëtare, si profesor maestro Gjani Ciko, zonjën Afërdita Onuzi, zotin Agji Kasaruhon, poetin Arben Blaca, në fund të këtij aktiviteti ndau këto çmime. Çmimi i parë, Lefter Çipa, ju dha grupit karakteristik të Himarës. Çmimi i dytë, Maliq Lila, ju dha grupit të Lazaratit. Çmimi i tretë, Fet Ibrahimi, ju dha grupit të rinjve të Delvinës. Çmimi i karrierës, Nertesi Aslani, ju dha grupit Djem të Vlorës. Ndërsa çmimi special ishte për grupin Nektari i Polifonisë. Çmim special për interpretimi shtëror mori grupi Djem të Lumit të Bardhë. Ndërsa çmimi si Marsa më të mirë ju dhan Bejushe Bajramaj, Vasil Serës dhe Përparim Çunaj. I gjithë konkurimi që nga parakëlimi i grupeve dhe deri tek grupet përshëndetëse ishte një mrekulli folklorike që të mbërthen fort në mendje dhe zemër dhe të mban gjatë. Për drejtorin e festivalit, zotin Kristo Çipa, risia e këtij festivali ishte rritja e grupeve folklorike pjesëmarrëse në të. Ka disa veçori apo themi risi prej të katër. Së pari, vetë banorët që jetojnë këtu marrën një impuls të ri, megjithëse janë të moshës së vjetër. Së dyti, në rritjen goxha të turizmit në Pirur. Së treti, në masivizimin e shumë grupe polifonike që siç e patë edhe ju natën e parë, janë kryesisht me djem e vajza të reja. Shtrirja gjeografike e këtij festivali krijon dhe mundësi tjera. Ky festival, tashmë i kthyer në traditë, mbetet një nga ngjarjet kulturore më të mëdha për rajonin bregdetar, jugun e vendit dhe më gjerë.